Izraeli ndalemi pak tek vatra e luftës në lindjen e mesme. Dani duket sikur po merr një kthesë I gjithë zhvillimi atje dhe Netanyahu duket I shqetësuar për faktin se Joe Biden nuk po dorëzon armatime, madje është kundër ofensivës Rafah. Dhe në të njëjtën kohë jemi duke numëruar ditët për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Çfarë po ndodh konkretisht në Salba? Në fakt ka pasur zhvillime të rëndësishme sa I përket konfliktit në rripin e Gazës gjatë këtyre ditëve, për herë të parë në kaq shumë kohë në krye të javës u fol për mundësinë e një marrëveshje për armë pushimin, pasi Hamasi për herë të parë doli dhe pranoi publikisht që e kanë pranuar marrëveshjen e ndërmjetësuar dhe nga Egjipti dhe Katari. Izraeli, I cili me siguri është kapur në befasi nga kjo tërheqje e Hamasit, pasi Izraeli ka hyrë në negociata megjithatë duke kundërshtuar një marrëveshje që do të parashikonte armë pushim të përhershëm dhe tërheqjen e trupave ushtarake, kishte përdorur atë refuzimin e Hamasit për të pranuar armë pushimi si një lloj alibie për të justifikuar edhe përballë kritikave ndërkombëtare dhe refuzimin e vet. Megjithatë tani nuk ka më justifikim, Hamasi e ka pranuar marrëveshjen. Izraeli thotë që marrëveshja nuk e përmbush shumicën e kërkesave tona dhe një prej tyre është pikërisht ka pasur më shumë është kontestuar. Cilën marrëveshje ka pranuar Hamas atëra? Nuk janë bërë të ditura tamam kushtet e marrëveshjes, megjithatë ajo që dihet është që Hamasi kërkon një armë pushim të përhershëm. Pra, do të kishte dakordsi për lirimin e pengjeve në këmbim të lirimit të burgosurve palestinez, do të lirohej një peng izraelit, sigurisht do të këmbej me një numër më të lartë pengjesh të burgosur palestinez. Hamasi premton të ndërpresë të ndalë luftimet të përgjithmonë nëse Izraeli do të tërhiqet nga rripi I Gazës dhe do të ulë armët pra për të mos vijuar më luftën atje. Megjithatë Izraeli pikërisht nuk bie dakord me këtë pikë të marrëveshjes, nuk mbështet armë pushimin e përhershëm dhe këmbgul në faktin që lufta do të vazhdojë deri në shkatërimin e Hamasit.